Faleminderit zonja drejtuese e seancës, ministër Peleshi, zonja dhe zotrinj deputet. Ishte gjë e mirë që i bashkuan të dyja pikat, sepse si strategjia ushtarake është dokumenti nga i cili buron dhe plani afatgjatë i zhvillimit të forcave. Ishte edhe akoma më mirë që u korrektua nga rendi ditës, sepse ishte kthyer në qesharake që planin afatgjatë i zhvillimit e kishim vendosur ta miratonim përpara strategjisë. Mendoj që ka qenë ndërhyrje e ministrit. Por për të thënë të vërtetën, janë dy dokumenta të rëndësishëm. Shkollimi i mafatgjatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për siguri kombëtare dhe siguri ndërkombëtare, edhe si nënkryetari i Komisionit të Sigurisë, ma bëjnë të detyrueshëm qëndrimin për këto dokumenta, por mënyra se si po e diskutojmë, si strategjia ushtarake dhe plani mafatgjatë zhvillimit të forcave të armatosura, edhe njëherë dëshmojmë që qeveria vazhdon me këmbgulje të përdhos kuvendin. Dhe pse? Dy dokumente të rëndësishme. Por unë si nënkryetari i Komisionit të Sigurisë, materialet i kam marrë këtë të hënë. Diskutuar dhe miratuar këto dokumente kaq të rëndësishme dhe sot i miratojmë në kuvend. A thua se jemi në situatën që nesër Shqipëria do të shkojë në luftë? Kur është për të ardhur turp dhe të vjen dot ta thuash që ne po i kalojmë me kaq emergjencë sepse nesër duam të fillojmë pushimet. Pra edhe njëherë, kjo është një përdhosje që qeveria i bën kuvendit të Shqipërisë. Por në çfarë konteksti rajonal po e kalojmë strategjinë ushtarake? Qeveria e Serbisë në dokumentin e saj strategjik për zhvillimin afatgjatë të ushtrisë serbe thekson, citoj, se ushtria jonë, pra ushtria serbe, duhet të jetë më e fortë se të gjitha forcat e tjera të armatosura të vendeve potencialisht armiqësore në rajon, të marra së bashku. Dokumenti Serbis vazhdon, me analizat të regojnë, se tani flasë për 3 vite më parë, pra në kohën kur është diskutuar, dokumenti vazhdon se jemi 65-70% të fuqis në raport me forcat e armatosurat të bashkuara të Kroacis, Bosnjës, Shqipëris dhe Kosovës. Me gjithë se kjo, thonë serbët, nuk është mjaftu shumë mirë. Strategia e tyre e re sinon të asia dhe ushtrinë serbe në të paktën 110% të fuqisë ushtarake krahasuar me 4 vëndet maras bashku. Ky është të citimi i dokumentit të tyre. Pra këto janë citimet nga dokumenti. Pra, ndërsa qeveria serbe e shesh Shqiprin si vënd potencialisht armik, Edi Rama e shesh Vučićin si partner dhe potencialisht mik. Në këtë kontekst, raportet institucionale dhe individuale, ne po miratojmë son strategjinë ushtarake dhe planin afatgjatë zhvillimit të forcave të armatosura. Strategjia ushtarake 2024 ka disa anë pozitive si strategji ushtarake. Përgjithsisht në strategji është bërë drejt paraqitja e mjedisit sigurisë, kërcënimeve dhe rrezikjeve. Janë marrë dhe burojnë nga strategjia sigurisë kombëtare. Pranon situatën e militarizimit të rajonit Ballkanit. Për shembull, Serbia për vitin 2024 synon të shpenzojë 740 milion euro për armatime. Strategjia ushtarake zgjeron spektrin e kërcënimeve. Deri tani tek strategjia e 2015-s kemi qenë vetëm kërcënime konvencionale. Si kërcënime konvencionale nënkuptohej që ne brenda aleancës apo alianca kërcënoi vetëm nga rreziku rus. Tani është bërë mirë që kemi futur dhe kërcënimet jo konvencionale, duke nënkuptuar sulmet kibernetike, terrorizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm, dezinformimin dhe fatkeqësinë natyrore. Por, dhe ky është një por i madh, lidhur me mbrojtjen e infrastrukturës kritike. Shqipëria nuk ka një listë e infrastrukturës kritike, ku përfshihen institucionet të rëndësishme, aeroporte, linja, ujësjellësish, porte, rrjete rrugore, energjia e të tjerë. Pra përredhoj, nuk ka as masa e detyra konkrete për institucionet, jo vetëm ato ushtarake, për ta mbrojtur këtë infrastrukturë nëse do jetë e nevojshme, për raste terroriste apo dhe fatkeqësi natyrore. Element pozitiv në krahasim me strategjinë e mëparshme është se jep që në fillim mesazhin e veprimit të forcave në armatosura edhe në vete. Deri tani e kemi pasur që forcat armatosura veprojnë vetëm në kuadrët të NATO-s. E quaj pozitive që jep këtë koncept se edhe nga një sondazh i bërë nga Barometri, 85% e opinionit publik mendonin që forcat tona të armatosura nuk janë në gjendje ta mbrojnë vendin. Futja e këtij zëri e shikoj si pozitiv. Lidhur me modernizimin, është parë vetëm në aspektin material dhe jo si filozofi.
si akti të menduarit e të vepruarit në mënyrë moderne, si një proces i pranimit dhe adoptimit nga ideve të reja. Flitet për modernizimin e pajisjeve, janë paraqitur mirë në strategjinë ushtarake, blerja e mjeteve kundërajrore, që aktualisht na mungojnë plotësisht. Antidron, helikopter, rritje e fuqisë zjarrit të tjerë, por dhe përsëri një por i madh, gjasat për të realizuar janë jo të larta. Kujtoj këtu se një strategjinë ushtarake të vitit 2015 programonin për forcën detare mjetet blerjen e anijeve deri në korvert. Ku jemi? Nuk e kemi të realizuar. Lidhur me buxhetin e mbrojtjes, strategjinë ushtarake, faqja 27. Shumë mirë që është vendosur kufiri 2% e GDP-së. Por problem serioz mbetet që 1/4 e këtij buxheti shkon për pensionet e parakohshme të ushtarakëve dhe patkeqësisht për fshi edhe policinë dhe për emergjencat civile, kur këto duhet të ishin kapacitete operacionale. Disa probleme në përmbajtje. Niveli i ambicies, ku duam të shkojmë, faqet 21-22, ka mbetur jo konkret, por me fjalë të përgjithshme, të përmbushim misionin e tjerë. Dhe këtu kemi qenë më konkret. Edhe NATO është konkret në nivelin e ambicies. Për shkak të projekton të ketë, ose të paktën me ato që kanë parun, për të zhvilluar njëkohësisht 2 operacione të mëdha dhe 4 apo 6 operacione të vegjël. Edhe në strategjinë e vitit 2015, niveli i ambicies ishte më konkret. Për shembull, shprehi misioni jashtë vendit 3 kompani, brenda vendit emergjenca civile deri në 2 batalione të përforcuara. Në këtë strategji nuk jemi konkret. Janë paraqitur kapacitetet operacionale për luftimin, mbështetjen e luftimit, por janë të pamatshme, jo konkrete. Zorse me këtë dokument në dorë, mund të kërkosh llogari për krijimin e këtyre kapaciteteve. Pra larg së qëni një dokument pune. Kapacitetet operacionale duhet të jenë në bashkëveprim institucionesh. Si do të detyrohen institucionet e tjera, policia, shëndetësia, energjia, transporti, për të krijuar pjesën e tyre të kapaciteteve? Çfarë ndodh për të sqaruar opinionin publik në situata caktuara? Shohim në Ukrainë. Kemi bombardime, bombardohet një zonë. E para që kundërpërgjigjet është ushtria, po pastaj shkojnë ambulancat për emergjenca shëndetësore, shkon infrastruktura për rregullimin e bërë e të tjerë të tjerë. Pra ky është bashkëveprimi ndër institucional. Dhe së fundmi për strategjinë ushtarake. Ministria e Mbrojtjes në qershor të këtij viti organizoi një konsult me një numër ushtarakësh të lartë liruar, por me përvojë në forcat armatosura. Dhe ka bërë shumë mirë. Megjithatë, po të krahasohet drafti që na është dhënë sot me atë që Ministria e Mbrojtjes kishte në website në maj kur u konsultua me ushtarakët, nuk ka asnjë ndryshim. Këtu lindin pyetjet. Sugjerime që dhanë disa general të nderuar me dy apo me një yll apo ushtarak të tjerë të lartë ishin pa vlerë për të reflektuar në dokument apo mos vallë konsultimi ishte formal sa për të regjistruar në dokumente. Lidhur me planin afatgjatë zhvillimit forcave armatosura 2024-2023. Problemi më serioz shof metodologjinë e hartimit planit afatgjatë. Mungon faza, stadi, hapi, quajtin si të doni, i përgatitjes skenarëve. Kjo është e domosdoshme në bazë të skenarëve për të përcaktuar kapacitetet që i nevojiten forcave të armatosura. Vendet të ndryshme, në varësi nga sfidat e kërcënimit që kanë, parashikojnë skenar të mundshëm dhe pastaj parashikojnë kapacitetet për të menaxhuar këto skenar. Duke munguar stadi i përgatitjes skenarëve, e vendosim planin afatgjatë zhvillimit të forcave të armatosura paksa në ajër. Por objektivat strategjik faqe 15 është marr copy-paste nga strategjia sigurisë kombëtare. Do të ishte mirë të flitej për objektivat e ndërtimit të forcave të armatosura 2033. Pra çfarë do të kishin forcat armatosura shqiptare në vitin 2033? Burimet financiare dhe kosto e planit afatgjatë zhvillimit 24-2033, faqja 49. Në munges të skenarve të mundshëm ndaj sigurisë Republikës Shqipërisë, rezulton që kostoja e planit afatgjatë zhvillimit është të bërë si pas një qasje nga lartë poshtë. Pra është logaritur GDP-ja e pritshme në këto vite, është marrë 2% që ose diçka më shumë për se cilin nga vitet dhe kjo është ndarë si pas komandave e shërbimeve kryesore. Të lutem se janë dy projekt ligje bashkë. Dhe mbaroj, 2 minuta. Në fakt, qasja duhet ishte poshtë lartë. Kush janë skenarët e mundshëm, kapacitetet e nevojshëm për të adresuar këto skenar dhe të logaritej kostoja për ndërtimin e këtyre kapaciteteve për të gjitha forcat e armatosura. Pas kësaj, mund të diskutonim e binim dakord në këvënd. Nëse kjo kosto në mbulohet në buxhet deri në vitin 2033,
apo të merrnim një risk caktuar e ta shtynim për moteset 2033-shi. Nga tabelat mund të konkludohet që infrastruktura do të marrë rreth 10% buxhetit mbrojtjes. Kujtoj se mesatare e shpenzimeve për infrastrukturën në vendet anëtare të NATO-s është 1-3%. Pse Shqipëria është rasti veçantë dhe i ka përcen me 3 herë vendet anëtare të NATO-s për shpenzimin e infrastrukturë? Sepse kemi shumë raste të ndërtimit të objekteve me fondet e forcat armatosura dhe pastaj i kalojmë të institucionet tjera. Kujtoj godinën e Ishiut, Ministrisë së Shëndetësisë i ka kaluar Spitali Ushtarak, me shumë repartë të ushtarake që i kanë kaluar Ministrisë Arsimit, pushtetit lokal e të tjerë e të tjerë. Dhe, qershia ambitort, nuk ka asnjë shans të lije jashtë korrupsioni në këtë rritje me 3 herë më shumë se vendet anëtare të NATO-s të shpenzimeve për infrastrukturën. Pse? Pse ne keni të bazat e tare Sarandës, që është dhëmë biznesit, por i ka mbetur spakut? Pse ne keni në Bishpall, që investoj qeveria turke, por ne do të qojmë portin? Korupcioni i formësuar të kërësërant në stretin Dubai, na shtyn të prishim portin e Durësit, të ndërtojmë një port të ri në Porto Romane duke prishur bazën e Bishpallës. Si konkluzion, plani afat gjatë 2024-2033 nuk është një dokument pune që të krijoj që të orientoj krijimin e kapaciteteve operacional që i duhen forcave të armatosura për të përballur skenaret e mundshëm ndaj sigurisë së vendit. Këto skenar sigurie mungojnë. Me këtë plan afat gjatë zhvillimi nuk mund të shkosh nesër në asnjë komandë dhe të kërkosh llogari se si është zbatuar detyra për krijimin e këtij apo atij kapaciteti operacional. Nuk bëhet fjalë fare për kapacitete që duhet ndërtohesh nga institucionet të tjera, Ministria Brëndshme, Energjisë, Transporti, për të bashkuar, Shëndetësia, për të bashkuar me kapacitetet e forcave të armatosura në rast nevoje. Në këto kushte, për sa paraqita më lart, unë sugjeroj që dokumenti, që duhet thënë përgjithsisht ka shumë element pozitiv, duhet të ripunohet dhe të vinë në sesionin tjetër për shqyrtim në kuvend. Faleminderit. Faleminderit zoti Xhaferi. Fjalën e ka zoti Kollçaku.